Blerina Bala është drejtuese e re e komanduar e bashkisë Simar. Përfaqësuesja socialiste pason Jor Gogorën që u dorëhoq pasi u arrestua nga SPAK për shpërdorim detyre. Kryebashkiake e re në detyre e Himarës u zgjodh me 15 vota pro dhe 4 kundër. Përveç votave të socialistëve, të cilët kanë vetëm 9 të tilla, Blerina Bala u mbështet me nga një vot edhe nga përfaqësuesit e PD zyrtare dhe ata të rithemelimit. Rrjedhja e votave nga opozita për kryetaren socialiste ka befasuar sekretarin e PD-së së Himarës. Ata të cilët e humbën bashkinë me vot në 14 maj, sot e rimorën në një mënyrë ilegjitime. Sigurisht ne si Partitë Demokratike, ne si koalicion opozitar patjetër që e refuzuam edhe pjesëmarrjen, sigurisht që ju ishit në dieni se si këshilltar të ndryshëm ran pre RUSP-s madhe të pushtetit, ishte qëndrim personal i tyre ndryshe nga grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike dhe të koalicionit opozitar. Erithem që në RUSP-n e madhe të pushtetit, patjetër që mund të bjerë kushdo. Sipas opozitës, ky ishte një skenari i kryeministrit Edi Rama për të vijuar grabitjen e tokave. Por ajo çfarë ka ndodhur sot, së pari me ndryshimin e vendit ku do zhvillohet mbledhja dhe së dyti me objektin e çfarë është diskutuar, tregon qartë se Bashkia e Himarës duhet të mbahej me dhunë nga Edi Rama, sepse qëllimet për cilat kjo bashki duhet mbajtur është ajo për cilën Jor Gogora sot është në burg, grabitja e pronave në vijën bregdetare. Ndërkohë, pas zgjedhjes kryetari e re tha se nën kryesimin e saj Bashkia e Himarës do të punojë fort për turizmin. Në muajt në vijim, fokusi i bashkisë Himar do të jetë përqëndruar në punë me qëllim përmbushjen e objektivave dhe synimeve, sidomos referuar sezonit turistik. Më herët gjatë ditës, mbledhja u shoqërua me debate të shumta dhe tensione, sidomos në momentin kur në sall hyri prefekti i Vlorës Vangel Tavo dhe deputeti i Partisë Socialiste Blendi Klosi. Duke parë tensionimin e situatës, policia bashkiake vendosi kordon dhe ndaloi banorët të afrohen, por kjo nuk i pengoi ata për të bërtitur edhe më shumë. Madje në një moment kur prefekti Tavo po largohej, një prej banorëve shfaq një sjellje agresive. Me caktimin e Blerina Balës si drejtuese, Bashkia e Himarës zgjidhi një situatë pa precedent, pasi ish kryetari në detyrë Jor Gogora, ashtu dhe ai i dal nga zgjedhjet e 14 majit Fredi Beleri, ndodhe në burg.